largohu të keqës dhe as pak mos i afro asaj. Thot Allahu Azza wa Jalla në suretën An'am, thot wala taqrabu al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan, edhe mos i afro të keqës, edhe mos i afro të ndalumës, ma dhahara minha wa ma batan, pa marë parasysh se është mëkat dhe keqe që duket, apo është mëkat dhe keqe që është e fshehtë. Pa marë parasysh se keqja është e madhe, apo është e vogël. Pa marë parasysh se ki gjuna është nga gjunahët e mdhaja, apo nga gjunahët e vogla. Sepse kodrat e mdhaja janë të përbëme nga guralecet e vogël. Dhe se semi besimtari hum gjennetin e madh me gjunahët dhe mëkatet e vogla, të cilët i përsëri dita e ditës. Dhe se themi muslimoni asnjëherë nuk jep hov dhe guxim vetvetes me thonë po e bëj këtë nga se është gjunah i vogël. Dhe se themi këto gjunahe të vogla shkatrojnë besimin dhe imanin e muslimonit derisa në ditën e gjykimit ja djegin veprat që i ka shumë të mëdha. Me gjunahe të vogla të cilët përsëriten dita e ditës i humbim shpërblimet dhe sevapet të mëdha që arrim me vepra shumë të mëdha. Dhe për këtë shkak Enes ibn Maliku, Allahu e mëshirov dhe qoft i kënaqur mbi te, sahabi i ndershëm i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në koment të këtij ajeti kuranor thot kështu: Innakum lata'maluna a'malan hiya adaqqu 'indahum min ash-sha'r, kunna na'udduha fi 'ahdi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min al-muhlikati wal-mubiqat. Thot ju sot në këtë zaman, shiqoni dhe ndëgjoni mirë. Këtë fjallë Enes ibn Maliku e thot pak pas vdekjes e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në prezencën e të cilët ishin edhe sahabët, ju thot kështu, ju thot sot, bëjni disa gjunoje, disa gabime, të cilët i asgjësoni dhe i shifni më të vogla dhe më të ime se sa kimia e flokës. Ju duken më të vogla dhe më të thjeshtë se sa kimia e flokës. Kurse thot na në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, këto vepra, këto gjunahe i shihnim nga vepra dhe gjunahe që shkatrojnë, nga vepra dhe gjunahe që çojnë në xhehenem. Dhe se është një fatkeqësi e madhe kur muslimant marrin guximin me bë klasifikimin e gjunaheve, dhe këtë klasifikim nuk e bëjnë për t'u larguar nga ata, por se e bëjnë klasifikimin për t'i dhënë të drejtë vetvetes me bë disa gabime dhe disa gjunahe. Dhe se themi gjunahi është gjunah, pa marr parasysh se është i madh apo i vogël, themi me gjithat është gjuna i cili hidhëron kënd Rabbul Aleminin. Nësë Allahu Azza wa Jalla që gjithve neve të narujë dhe të nalargojnë nga gjunahat, pa marë parasysh se ato gjuna janë të vogla pa të mdhaja, kështu dhe në këtë formë, në këtë mënyrë të ne mundësoj Allahu Azza wa Jalla ta japi me manetin dhe fjallën e fundit me fjallën La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah.